Mbi 4 karikator Kalashnikovi me 106 plumba u zbrazën mbrëmjen e së martës në fshatin Grud e Re, ndaj makinës ku ndodheshin 3 persona, mes të cilve efektivi policisë së Shkodrës Gjergj Ndërshtiqaj dhe kunati i tij Gjon Nika. Të 3 personat i shpëtuan mrekullisht atentatit, 2 prej të cilve polici dhe kunati i tij mbetën të plagosur pa rrezik për jetën. Në automjetin autorëve që u gjet duke u djegur, u sekuestruan 3 automatik, 2 prej të cilve në sediljen e përparme, ndërsa e treta në bagazh dhe mendohet se ishte rezervë. Autorët me një automjet Ford Estrada pa targa dyshohet se kanë ndjekur mjetin tip Renault me të cilin në visnin 3 personat dhe qylluan me breshëri arme sapo ata u ndalën pranë një lokali. Polici ndërshtiqaj ka patur armën e shërbimit me vete, por nuk e ka përdorur. Nga kamerat e sigurisë në zonë nuk është arritur të bëhet identifikimi autorëve të maskuar dhe mbetet e paqartë nëse ata qylluan pasi dolën nga makina e tyre apo nga brenda saj. Të plagosurit kanë treguar se nuk kanë konflikte dhe nuk kanë dyshime mbi autorët. Dyshohet se objektivi i sulmit me armë ishte kunati i policit Gjon Nika. Megjithatë, për zbardhjen e ngjarjes, policia ka shoqëruar disa persona, por pa arritur ende tek autorët e dyshuar.